Tu saktisima, apisima, tu qistimë, Marisë. Të dashur të gjusë të Radio Maris, qoftë t'levduar Jezu Krishti. Ju përshëndesim nga studio e Radio Maris o Kosovës në Prishtin, një zoj krishter në shtëpin të ndë. Jeni duko shoqruar me emisionin Liturgia e Fjales. Juftojmë në vazhdim të ndiqë në ledzimet e meshës së shejt, të së së 7. bëdhjet gjatë vitit liturgjik, si i klicë. Ledzimi i par i së së 7. bëdhjet gjatë vitit Liturgjik të ciklit C është marrë nga libri i Zanafilës, kapitulli 18, rreshtat 20 deri 21 dhe rreshtat 23 deri 32. Ky tregim synon të përgjigjet pyetjes: Janë të këqij që i tërheqin të mirët në shkatërrim apo do të jenë të mirët që do të shpëtojnë të këqinj? Përgjigja është se do të ishin të mjaftueshëm disa të drejtë apo një njëri besimtar si Abrahami për të shpëtuar të gjithë. Isaia do të shpalë që vetëm një shërbëtor do të mund të qliroj të gjithë kombin. Në fakt, Jezusi shërbëtori i Jahveut do të shpëtoj me flimin e vetë njerëzimin njërzimin mbarë. Ledzim për i libri të zana filës Në atë ditë, Zoti tha Po flitet keq për Sodomen e Gomorën Dhe më kati i tyre është te për i rënd Unë dua të zbres e të shoh Apo veprojnë një mend ashtu si po arrin Ankimi diri të kun Do t'a di apo jo Abrahami ju afrua Zotit dhe i tha Vërtet se bashk me fajtorin do t'a shbish edhe të drejtin nëse në qytet do të jenë rastësisht 50 të drejtë. Vërte do të ashbish atë vend dhe nuk do të falësh për shkak të atyre 50 të drejtve që do të jenë të? Lark qoft prej teje që të ashbish të drejtin bashk me të mbrapshtin. A do t'i bësh barazit të drejtin me fajtorin? Lark teje, a thua se gjukatesi i mbar botës nuk do të ashtjerën e veprim drejtsin? Zoti përgjigji. Nëse do t'i gjejnë në Sodom 5 të drejt brenda në qytet, për ta do t'a falë tërë qytetin. Abrahami e mori për sëri fjallën. Ja unë po marë gudzim të flasë me Zotin tim, unë që jam hi e pluhur. Po e zëmë së ndërë ata 50 të drejt, do të jenë 5 më pak. A thua se përshka këta atyre të 5 ve do t'a shbish tërë qytetin? a i tha. Nuk do të ashbi nëse i gjej 25 të drejt. Abraham i së e i tha. Po që atje do të jenë vetëm 20, hyi për gjigji. Nuk do të ndëshkoj për shkak të atyre 20 të drejtve. Për sëri tha. Nuk më hidrohet zoti im në së flasë. E, po që atje janë vetëm 30, a i tha nuk do t'a shbi as nëse i gjej tri Ja, prap, po marrë gudzim, tha, të flas me zotin tim. Po nëse ndoshta atje do t'jen vetëm një zet, hy i tha, nuk do t'a shbi për shkak të atyre të një zetëve. Po të lutëm, vazhdoj, im zot nuk do t'më hidrohet nëse flas vetëm edhe një herë. Po që atje janë ndoshta vetëm djetë, unë nuk do të ashbi për shkak të atyre të djedve. Fjala e Zotit kam nori thëret, e zoti e do gjonë. Me gjithë shpirë të falëndëroj o Zot, sepse i dëgjove fjalët të gojësime. Të këndoj në e engjive, adhëroj në drejtim të tempullit tënd të shejt. Skam në orit të e Zoti e dëgjon. E lavdëroj emrin tënd për dashërin e besnikrin tënde, sepse e madhërove tezve premtimin tënd. Sa herë të thira në ndim, ti më vështrove shpirtit tim i a kërthëndeze fuqit. Skam nori thëret, e zoti e dëgjon. Do të të lavdërojnë o zot të gjithë mbretërit të tokës, sepse i dëgjuan premtimet e goje sate. Do t'i këndojnë u dhe të zotit, sepse e madhe është lavdia e zotit, sepse i lartë zoti e i shikon të përvujtët, e prej së largu i dalon krenaret. Skam nori thëretë, e Zoti e dëgjën. Kur të më duhet të eci në mes të vështirsive, ti më ruaj jetën. Shtri e dorën kunder zemrimit të armijëve të mi, e më shpëto me të djaftën të nde. Ska nori thëret, e Zoti e dëgjën. Ledzimi i dytë është marrë nga letra e shënpalit apostull drejtuar kolosianve kapitlu i dytë rështat 12-14. Të jesh i pakzuar do të thot të ndjekësh krishtin që ju dorzua vdekjes duke besua në një hy që është jaft të përmbys vdekjen në rinjallje. Nuk bëhet fjal të ruhemi nga rëzicit e jetës, por të mbështesim eksistencën tonë mbibesimin në krishtin Jezus duke ju besuar dashuris dhe faljes së hyjit. Ledzim për letrës e shënpalit apostol drejtuar kolosianëve. Vëlezër, të varosur bashkë me krishtin në pakzim, bashkë me të edhe unë gjallët në sajët të fesë me të cilën besuat në fuqin e hyjit që e njallin nga të vdekurit. Edhe juve që ishi të vdekur për shkak të fajeve tuaja dhe të pare thprerje si trupi tuaj. Hyji ju njalli bashk me të. A i mirësish në i falit të gjitha fajet ona. A i është leftsoj dëftesën pa ditëse, që në sajet të urdhërimeve ishte kundër nesh, e bërit të zhduket e mbërtheu në kryç. Fjala e Zotit Aleluja. Lypni e do t'ju jepet, kërkoni e do të gjeni. Ati ju a i di se për çka keni në voj. Aleluja. Gjili i së djeles e 17 gjatë vitit të liturgjik të ciklit C është mëhan nga Luka unë gjëltar, kapitulli një më dhjetë, reshtat një dheri në tërëm dhjetë. Jezusi në mëson të lutemi. Ajko lutet nuk i kërkon atit të ti të realizoj plane materiale, por kërkon vetëm bashkimin me të dhe zbatimin e vullnetit të ti. Nga mësimi Jezusit kuptojmë se hyi nuk është një kryetar shteti i fuqishëm, që ndanë në, në shtetasve të ti si pas tekave të ti, hiret që i kërkojnë ne mundet vetëm të ofrojmë zemrën tonë dhe të presim nga miqësia e ti që ajë të përgjigjet nevojave tona me dhuratën e shpirtit. Lezimi i ungjillit të shenjtë sipas Lukës Një ditë, Jezusi po lute i diku në një vend. Kur e kreu lutjen, i tha njëri prej nëzënësve. Zotëri, në mëso dhe ne të lutemi, si që mësoj edhe gjonin nëzënësit e vetë. Kur të luteni, u tha Jezusi, thoni, O atë, u shëjnë të roftë emri ytë, artë mbretëria jote. Na jep gjdo dit bukën ton të përdiqme. Na i falë më kate tona sepse edhe ne i falim fajtorët tanë. E mos le jo të bijem në tundim. Dhe u tha, nëse ndo njëri për ju shka një mik dhe i shkon në mesnate i thot, mik, mi e pua tri buk se me erdi prej u dhe miku im e nuk kam qka të japë për darkë, e a i prej brenda i përgjigjet, mos më trazo, razo, dera është tashmë e mbyllur e fëmijit e mi e unë ram në ramë në shtratë. Nuk mund të qohem tja. Unë po ju them edhe nëse së qohet tja japë pse e ka mikë, do të qohet me siguri për t'i dhenë atë sa kërkon për shkak të trazimit. Edhe unë po ju them, lypni e do t'ju jepet, kërkoni e do të gjeni, trokitni e do t'ju qelet, sepse kush do lyp merë, kush kërkon gjenë, a që troket i hape dera. Fjala e Zotit, lafdi t'ju o krisht. Të dashur dëgjues të Radio Maris, të dashur vlezër dhe motra, urata në jetën e të kryshterit ka një rol shumë të rëndësishëm. Atëherë kur lutemi, jeta jonë filon të marë një koptim dhe cilësia e saj bëhet e shishme. Shënë Augustini në librin e ti e rëfimet, i përkujton edhe momentet e tia të lutjes kur ishte i vogull kur shkon të në shkollë për të mësuar shkrim ledzim. Dhe të regon, atëherë kur bëhesha për tacë kishte ndëshkime të mëshuara. O Zot Zoti im, çfarë mjerimi dhe nënçmimi më është dashur të përjetoj në atë kohë. Megjithatë, çysh atëherë i kam parë njerëzit që të luteshin ty o Zot, dhe kam menduar, ti duhet të jesh më i madh se njerëzit, dhe e mundesh të na dëgjosh dhe të na ndihmosh edhe atëherë kur nuk mund të shohim qartë. Ndihma ime dhe strehimi im je ti o Zot dhe Augustini e pranon se me zemër i lutisha Zotit që në shkollë të mos marrë më ndëshkime. Me siguri se Augustini edhe me vonë ka marrë të mëshuara ndëshkime, kur ka qenë për në mësim. Por shumë me vonë të mëshuara në shkollë qenë hjekur. Kjo ka qenë vej për e Zotit, sepse goditjet me thupur u bëmë e jo e mirë e edukimit. Me duket interesante në të kujtuaret e Augustinit se a imëson nga të rriturit, Zoti është mëj madhë se ne njerëzit. A i do të na nadegjoj dhe do të nëndihmoj. Edhe atëherë kur kjo nuk na duket e qarë dhe kur dëgjimi dhe ndihma nga njerë duken më ndryshe se që e kemi pritur. E dëgjuam edhe, edhe në ledzimin e parë se si Abrahamin dërmjetëson të Zoti se si lutet është interesante se si Abrahami nuk konsiderohet si njeri i vogël para Zotit madhë. Jo, Zotit e merë atë si partner, pra të cilit bisedon guzim shën. Para Zotit vim me falenderim duke i dhen lavdi, por edhe duke e lutur për dëshirat personale, për të ndërmjetësuar për të tjeret, duke i ashprehur dyshimet dhe hidrimet zemrimet tona. Një prift më thoshte, kur me pyet dikush në spital, se a agudzojt të ankohem në zotin, të përlahem me të me fjal, agudzojt ja shprejhim hithërimin tim, frikën time dhe brengosjet e mija, atëherë krit hapur i them se, ne këtë duhet ta bëjmë. Më thoshte, në mënyrë që të qëndrojmë me zotin, Në mardhënje, sepse në këtë mnyrë i lejojmë Zotit të qëndrojnë jetën tonë. Sa her kemi lutur për kishën për pace, sa her për drejtësi, diku shpesh her ka lutur për diçka konkrete, për shëndetin e një njeriu që e ka të afert, apo për shëndetin e vetë. Ose diku shtjetër për të gjetur një vend të punës për të regjistruar i biri e bia në fakultetë, dhe nga një herë kemi përshtypjen kjo lutje nuk është dëgjuar, të paktën jo në shikim të parë. Me rëndësi është që ndrimi që të vi para Zotit me lutjet që kam, që kanë të bëjnë me jetën time reale. Me siguri keni edhe ju përvoja kur keni lutë për diçka, mirë po Zoti ju a ka dëgjuar lutjen jo ndoshta si që keni menduar, po në një mënyrë krej tjetër edhe më të mirë kur e shikojmë më gjatë dhe më thellë. Në njëherë ndodhë që të birit apo të bije si duhet të qëndroj edhe një vit para se të shkoj në studime. Mirë po gjatë këti viti e zbulon se qfar dëshiron të vërdet. Apo bëhen disa kushte që më par kanë munguar. Dikusht jetër kërkon shëndetin. Mirë po në përmjet kësaj përvoje kënjëri bëhet më i pjekur dhe më mirë njohës dhe ndoshta e gjenë përsëri e rrugën e besimit, fes. E di se sa lehtë është të thuhe diqka nëse nuk e qenë vetë në një situatë t'il. Mirë po, si përvojash eksistojnë, ato të regojnë diqka krejtë të rëndësishme për besimin tonë dhe për lutjen. Kur i shohin përvojat e tila atëheri vërejmë se shpesh herë, atë që e kemi theksua në lutje, nuk ka qenë gjithmonë për të mirën tonë. Nuk është gjithmonë vullneti i Zotit ajo që ka lypim. Në lutjen e aty ynë, lusim u bëft ajo te. jote. Shpeshere shohim më vonë se na është dashur kohë që të vim deri te ajo që ta kuptojmë se çka duam ne për një moment, çka është për të mirën time dhe çka dëshiron Zoti prej meje. Kjo i përngjan asaj. Sa më thell të zhytësh në ujin e detit, aq më shumë mund të zbulosh pasuritë të tija. A e lusim Zotin për gjendjen ton, për dëshira tona. A kemi kudzim të dalim sinë para ti dhe tja pranojmë gjendjen ton reale? A e në merë seriosisht? Në letrën drejtuar hebrejnve për Jezusin shkruhet Ai në ditët e jetës së vet këtu mbi tok i kushtoi lutje dhe lutje me ofshama të mëdha dhe me lot. Ati që mund të ta shpëtonte nga vdekja dhe që vështruar për shkak të nënshtrimit të vet. Si ka qenë Jezusi i dëgjuar? Si ka qenë i liruar nga frika? Që më parë kishte lutur për këtë, për çastin e mundimit e lut i zotin që t'ja largoj këtë kelk mundimish. Frika që aqë e madhe sa që, që u djersit gjak. Si njeri dhe vetë Jezusi nuk mundi ti të i shihtet të gjitha. Në kry që përjetoj një vetmi të thellë, hyi im, hyi im, përse ho që dorë për meje. Me gjitha të e pranon vullnetin e atit dhe ka besim në të, jo vullneti im, por i ytile të bëhetë se ai e dha jetën për një njerëzit kët ka mundur ta bëj vetëm se është lutur me gjithë zemrën me besim të madh në Atin. Kishte besim të madh në dashurinë e Zotit, prandaj mundi të qëndrojë në vështirësitë e jetës kur i je përjetoi vetmin të radhëtin, vdekjen. Shën Tereza e thoshte nëse o Zot nuk më dëgjon me gjitha të, do të të dua edhe më shumë. Shpesh herë në formulat e lutjeve që i dimsh shpesh herë vështire ndjejm besimin fein ton. Por kur në lutjen ton i përdorim fjalë të jetës përditshme, atëherë Zoti është i pranishëm. Kështu do dëshiroj që gjithmonë sërish të flas me Zotin. Një shkrimtar i jetës shpirtërore thoshte, nëse dikush të pyet që ti ofrosh një fjalë tjetër për hyjin, mund ta përdorësh fjalën prani, sepse hyj me të vërtet është prani. Kur mojësi e pyti hyjn për emrin e vet, emrin e hyjit hyj i përgjigji, unë jam aj që jam, që do me thënë, unë jam aj që jam i pranishëm. Hyj flet në të vërtet, do të jem këtu për ty. Hyj është në mënyr intime i pranishëm në gjithë shka, e në veçanti me ne. Emri Jezusit është Emanuel, që do të thot hyj me ne. Ungjili i Mateut përfundon me një shprehje të mrekullueshme. unë jam me ju në të gjitha ditët deri në të sosur të botës. Kështu para Zotit mund të dal me lutje në gjdo kohë dhe në gjdo vend. Shajitrit, indzisnin në zënsit e vetë të luteshin. Disa a thoshin, lutja është si bashkëbisedim, biseda fillon në të vërtet me të folur, ashtu si kur se flet për shembul shoku me shokun, apo shërptori me zotrin e ti, kështu që tash e lut për ndonjë hirë, tash e pranon fajnë në diçka, e në një kohë tjetër i aparat qëtë nevojat dhe pyet për kshil. Në biseda lypset që mendimet dhe lypjet ti përshtasim si pas lëndës e preferuar temës, të më thënë varsisht nga jo se A gjindem në tundim apo në ngushlim, dhe varsish nga ajo se a dëshiroj të ari këtë apo atë virtut, a dëshiroj të psoj apo të gëzohem për gjënë bitë cilën jam duke menduar, me në fund të të lusat të ëqfar në rasteve që veç në mënyrë të veçantë dëshiroj të ari. Shajnitrit shilojnë paramendoje e se si Jezusi është ullur a fërteje, duke bërë këtë fantazin tënde e vë në shërbim të fes. Jezusi nuk është këtu në mënyrën si që paramendon, mirë po, me siguri është këtu, dhe fantazia jote të ndihmon që të jesh i vedishëm për këtë. Fali, nësë askush nuk është në afërsi, fol me zëme të, ose në mënyrën si të pëlqenë. Dhe gjo qka të përgjigjet Jezusi, apo qëkar e paramendon ti se po të flet. Ky është dalimin dërmjet të menduarit dhe lutjes. Kur mendojmë, reflektojmë, në përgjësi i flasim vetë vetës. Kur lutemi, bisedojmë me Zotin. Prandaj guzoj të dalë para Zotit ashtu si që jam, dhe e pys vetën si po e ndjej vetën, për një mend, i brengosur apo i pa brengosur, i turboluar, ndoshta jam i qetë, i lumtur që ekzistoj, por ndoshta i frustruar, i brengosur, nervozuar, e pranoj atë çka ndjej për një moment sepse hyj me do pikërisht të till ashtu siç jam realisht. Para ti gjithmonë dal siç jam. Bisedoj me me të në lutje, e njoh më shumë dhe e dua edhe më shumë. Kështu jeta ime e fiton kuptimin duke e lidhur trupin e shpirtin në harmoni dhe bëhet këng lavdi për të mirat që Zoti na jep. Amen. Përgatiti për ju don Stefan Dodes. Qof lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjua se Radio Maris, patet mundësin të dëgjoni emisionin Liturgia e Fjales, ledzimet e meshes të sëdjelës së 7-të mbëdjet gjatë vitit liturgjik, ciklit së. Me ju ishin Angelina Përgega dhe Arlinda Palokaj, si dhe dëgjuat komentin e unë gjilit nga Don shtjefën dodës. Ju falenderojmë dhe ju dëshirojmë pachen e bekimin e Zotit qoftë levduar Jezu Krishti.